Pas ligjit për gjendjen civile, presidenti i Republikës Ilir Meta një ditë më pas kthen për rishqyrtim në kuvend edhe ligjin për meteorologjinë. Pas ligjit për gjendjen civile, presidenti Ilir Meta një ditë më pas kthen për rishqyrtim në kuvend edhe ligjin për meteorologjinë. Meta thekson se ky ligj ka nivel të lartë antikushtetueshmërie, prandaj është drejtuar me një thirrje SPAK që të hetojë nismën e qeverisë dhe arsyet e autorëve që kanë shtyrë kuvendin të shqyrtojë. Si presidenti i Republikës i bëj thirrje prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar të nisë me një herë hetimet për të verifikuar se si është ndërmarrë dhe shqyrtuar nisma nga qeveria dhe cilat kanë qenë arsyet reale dhe autorë që e kanë shtyrë kuvendin e Shqipërisë të pranojë këtë gjendje të rënd duke vendosur përpara përgjegjësitë të gjithë ata që e kanë ndihmuar, lehtësuar dhe kanë bërë të mundur që kjo nismë të shohë dritën e miratimit në kuvend, thekson presidenti. Si përfundim, ai jep tre arsye kryesore sepse do vendosi ta kthejë për rishqyrtim në kuvend këtë ligj duke i renditur. Të parin sankcionon konkurrencën e pandershme dhe rrezikun e shtimit të praktikave korruptive. E dyta, ligjëron ekskluzivitetin e ushtrimit të shërbimeve publike nga subjektet e caktuara private duke krijuar vetë legjitimësi monopole në cënim të tregut të lirë konkurues. E treta është shembulli se si ligjvënësi nuk ushtron me veprimtarinë dhe vendimarrjen në mbrojtje të interesit publik, por në mbrojtje të një pakicë subjektesh private. Të ligj kuvendi e ka miratuar me shumicë votash më 15 tetor. Presidenti pretendon se të gjitha këto të meta dhe problematika që sipas tij janë bërë në procesin ligjbërës mbulohen me slogane propagandiste të përdorura për mbushjen e relacioneve dhe shmangjen e vëmendjes sipërmes këtij ligji të ri. Tashmë po realizohet parafrimi i kuadrit ligjor me disa direktiva të sektoriale të BE-s për meteorologjinë.